Qka ju kështë thunë ty personave cilë po e shoha dhe në rrugët e Prishtinës edhe në rrugët në qytetet tjera? Po i mbojnë kafshët të tyre shtëpijake, po i mbojnë qendë të cilët po jetojnë 7-8 vjetë me ta, edhe në momentin kur e shoh që ka fillu me u plak, me hum të pamunit, ose me qenë pak ju nështë hiperaktivitetin cilën e kam posë, peshuim tuj braktis. Po. Kjo është qëtësuse, se po e largën prej shpis një antarë të familjes. Po unë kësha mujtë mi thonë që para se me mam një kafsh, duhet me ndojnë 10 herë, jo një herë. Se momentin që e merë një kafsh me mbajt, ajo vetëmën gjë familje, të arduna jetë, krejt e ka prej ati personi që e merë me mbajt. E masaj, nëse e merë, ma e te ditën e fundit. Mos e braktis, se me braktis një kafsh të faktikisht peqet një shpirt në rrugë. Ajo, dhe i moshën, dhe i sa ka qenë qatë moshën, do me thonë, sa ka qenë i ri, ka qenë i mirë për ty. Po ti dush më, dashni. Ti dush më përkujdes edhe kur plakët, edhe kur nuk munaj, edhe kur nuk shef, edhe kur nuk të ndëgjën edhe. Kjo është si me braktis prind? Sigur një prind që me braktis. Njëjtë.